Vazhdo zajadje, fjallin e ki, ju lutem. Falënderit zotri Jakup, do të jem e shkurtër në fjalimin tim, nuk do të zgjas shumë. Hotri festave të fund vitit nuk do të jem e ashpër, po ashtë të veneraj që e hashimi po në kjur gem, kështë që nuk të zgjasem dhe që të shkajt të ble një dy bushje, dhe një dy pulla ku mirë jep gjosh avan që atë mas banesa, kështë që edhe dhe pomfret do t'nja bo fmive sa ma qpejt, se mës më nolët rrima. Pik spore deshat jare vitin e ri edhe këshënelët, gjithve këtë deputetve dhe gjithë mborë këtë kësuvës, edhe i sholla më rëzët që po kësa të jenë të avëllin 2012 që nuk o viti i kiametit, si natë filmet që shte përshkrujke, edhe hofën i me më kujtu shkash pune e kuzhinës. Tur për juve gjithve këtë, ty po drejtur nga bedre, ti kishe lotë i gjonat pa ljosët, nga që pa të të gjatë gjithë, hera fore fundit, që mi le filxonat edhe kështë bore shuvën maf. Edhe shkës filxonat si që kini lonë së dëper, si e kështë qita kujt vëk mu zbut, për e kështë i lonë si ljo pa bërë. Asha, zot i unë i këm lonëse. Hashem, më zbësqesh edhe te, me regxonat pak ma seriëzesht. Këm burë më tjekt me trolex për masën. Oj si, ato në maj, qka për rëk është maj hashime? Edhe ju e deputet të ndëruar, po ju lësë sinqeresh kër hënin VC, a mën për se të leke kam jensër. Po, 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 para me ndëm kishë qëllu dikush që atë të finder kam dorë. Au, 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 kishë qëllu. O, pasha një Allah, isha Libanus, po unë qëlluva shëllë të tërë. Edhe licente është ta me cikë, punën e parkingut. Êshtë hera e tre që kom finë e ku parkingut. Edhe po dyshak që nuk është të ndodë rastësësht kja punë. Ju e dini që me nene 12 ty për kapër në si, se që li depotet e ka parkingën e vetë të siguru me lirë. Qa është të gjithë, që me mes me një? Ka 2 euro parkingë private, që është në kushështë me ligjin 12 ty për kapër në si. Ba kërështu në kjo goj, replik, ministri Bedri Homza e ka fjore. Po në? Po e shonda. Së më zishe. Mirë roma depotet të ndëruar. Faleminderit zoti krye parlamentar. Përshëndes normalitetisht zotin kryeministër, po ashtu edhe vllai i lidhjes së Gjermanisë. Më zbajnë gjore. Unë sa i përket zonjës Gjir, doshta me përgëzu që asnjë fjalë nuk e ka me vend. E sa i përket si kalo Xheva filxonat punë din krejt që si kalo se porzit prej fola zotria Kupit. Durt okull i kish pos njeri. Si shmet as një pikuj bëllë. Po, ti lojmë të gjonë, onë është edhe ashtu në këmë shumë ko. E, ku do shdo me dollone, thremi mirë e zotët. Shfalim dirit. Buda laki esh me ble kjarë djetër. Njeri me qëm, porët e fundit ishtim për ble në kjarë të ri. Une e këm në kjarë Japan. Shumë e nga që po, i ka botë vjetë dhaj. A për me nëzë, në pikë dimnit, besën e deputet të ndëruar, juve ju raj për ato në alë smoj, pikë dimnit pës ma i cikraj. E ku do shta me si lëne, kjerë vjetër, ishë si porja me fojde. Njeri bëdol, qëtë nga grunë. Shembu lëne, më të gruja, bedre, aman, zaman, blje një kjerë matë madhë. Si që dini deputet të ndëruar, unë s'kom ka qek me blini të arek, mirë po dollam pazartë kjerë, edhe e gjeta një opel frontirë. Besën zot në pëlqej që zdi qysh. Edhe i të gjari kish pas pëllirat bukur mirë. Dete. Edhe unë e kërështore veta, thash në po të rëkën drejt, pse po eshen. Po thash që që, tha ju por e kryo. Në pak po shërë, leja kreministë të ashtë tregimin. Ju lutu me keni fjallën kreministër. Mund të vazhdo në tregimi ku ka metur Bedri Homza të. Ona? Po ishe ola. Jo falë nderit. Vesh lutë në më të vënë shumë posh familje që shëki zakën të. Të gjithë në edhim që zotri ministër Bedri Homza me këtë kërë ka humbër shumë, po sa qëresh duat të them ta ceku, ka dëmtuar është budgetin e Kosovës, 2000 euro, sa i radhe Bedri Homza ishte viktime e rastit, i cili besoj fjallëve të shqitësit të automjetit Opel Frontera, cili e kanë një të gjohën zotri Bedri Homza, kinë se me arsyen të nderuar deputet, të pranishëm, arsyen kryesore të shqitjes së veturës ishte se nuk i mbyllë shqipyre e garazhës, më falit, shkaku ishte gjansia
e veturës. Kjo në pika të shkurta ishte një përmbledhje e storjes së Bedri Hamzës. Unë do të vazhdoj të flas pak më shumë për donacionin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjithsesi organizata USAID, të cilat u treguan zemërgjër edhe në këtë fund vit, na dhuruan 180 kimika, të ceku jo lapsa, por kimika, për shfrytëzim të nevojave të parlament. Pas kësaj seance, dikush nga ju do të vi në zyren time dhe asistentja ime do t'ja jep kimikat për të shpëndarë në përzyrat e deputetve, që i bjen si pas kalkulimit tem 4 kimika për deputet. Kjo i bjen një elhamdurillah pej Zotit edhe pej Amerikës. Kismetun së bashku me sekretarin e përgjithshëm të State Departamentit, do t'a draftojmë një udhëzim administrativ mbi përdorimin e drejtë të këtyre kimikave. Me fjalë tjera, ky udhëzim do të hyjë në fuqi sot mas serialit Ezel, udhëzimi i cili do të parandaloj keqpërdorimin e këtyre pajisjeve në fjalë si mbishkrimet të ndryshme në tavolinat tuaja të punës, cila rrethësisht ndalohet me ligjin në fuqi dhe do të ndëshkohet me konfiskimin e kimikave të abuzuara, si dhe dërgimin direkt të ati personin në Goljotok. A shema, ke mora se qështë me kjesha? Dhe kryeministri ka pak sens humori. Shtel ma një masaonte, e, lësht kam. Lutem. A që më të sezi, hajtë vesë një. Dërsa saj përket që ku do të kaloj vitin e ri kryeministri, andej apo këndej, ju njoftoj me knasi të një traqme. Jakupi prapa meje është duke kompiluar listën e ngusht të pjesmarsve që të jenë të nderuar me ftesë elektronike nga emailit qeveritar. Kjo ftesë është nga unë personalisht, po ashtu deshtat ju njoftoj se kam rezervuar një restoran luksos në pomp të benzinës, e cila gjindet rrugës për Lukar, kthesa në anën e majt, kthesa në të majt 200 metra para Makovcit, dhe ky luks kushton vetëm 5 euro. Plus të vëshëja, ky është një çmim simbolik i përshtatur gjendjes ekonomike të deputetëve të pranishëm. Kurse sa i përket ushqimit do të jetë i begatshëm, sendviç i shtëpis, fanta dhe për dezert një krem banane, si dhe një orbit shkaku i aromës së burrit. Unë gjë Allah i lesë në ke lusët, Hashem. Fjallën e ka deputeti aleancës Blerim Shala. Blerim e ki fjallën. A kësoj dhe bre, si apo shkjerën ma herët. Po, këto jam po, kështë i lidhë toja të kumrov nërë tavolinë që do e sën ke poti. Zëtëri Jakob se në komi e rrasat, s'ki faqë që të këmë paske. A s'pëshkojnë asë të maskotur me paska? Se mora e që ngritësa dhe perroke kanë dhash për mbëzë vërti kohren. Kështë që sa të pjevrohë në komve, bacë Jakob. Bashkë për më janë mirë për kryeministrit, që i karon men me organizu diska për neve. Vaj, falim njerë shumë për kryeministrit që nga ka thirë këtë farzja fete, kur nuk ja harraj. Mirë po është pak me vënesë kjo punë. Se mërë? Se vënë për shambull i kom rezervu biletat të gena. Ani mërë është kështë kështë, kështë të nëllë të gjerë. Me të informu që mu me se mështen atë listën e ngushtë, se shtek që i hupit 200 euro, nuk mëj, nej se mësë të ngarkoj ma shumë me qashtet e mija personale. Po, ma se sa të kemë që shtë se pa të klef, do shtë a mja u ka dhullën e një vecë. I shkon një farë gruje e martu me në tre vena. E hajt hajt i vje puna, martuhet venin e katër. E kërë hendhon të rajdjali e shre gruje e shkon në saglon. Dhe qyshti zëjush për të me martu me tre vena edhe je alo saglon. E ka vëdhena e fije për petë që shukon puna. Dhe burri por kish paspunu në lëlishte edhe ish mësu. Ta sen tja të zbeke veq jë merë ke erë ljula. E burri dytë kesh bazbonu në meltore. Ta të në ditën e lume pës dhe akullore lpike. E burri treta i shkonën aktivist i ledekës. Jë përbohet sët, jë nesër, jë mas nesër, jë zdiqka veç të dhonë premtime. E ju deputet të ndërum zdi adeni që unë edhe Bedri Homza jë nakon shuk për kre kreje.
X-i Dix-i në thershin. Bile kjo nëfk në patmir kërë patëm rre një dy agenta e në konën të sërbisk se qëtir me mantila. E mu më thershin Pix-i se diqysh me siza dhe pak si ma i zarkë që më konë. A bedria o konë pak ma i shnosh ma bëtske dhe a bëjshin Dix-i. A që pjëdhëm që tu, si u përmen Pix-i Dix-i besë ungrishin gjinja. A pasha zotin u patakzu si ku me diqka kërë më pator bedria në klasë. Se... gjith e boj keni bëks të hekrit me veti. Kjo dhe u kon dhe djetë maj malë se unë edhe në klosan e ato, besë që kër lujshë me qikan mes dy zjermësh, kër gjujke që kër bedria me bo me rok naj qika naj kënd toki qëtke. A, më kujtuat edhe një rast tjetër kër lujshë me shkije futbol të mahola. Une, hëne dhe një më kon gëllmanës edhe dur pak ma të gota e, vë, këtë isha paroda pasha 20 sikiter. E, një dit erdhen dhe... banesat generala atje me lujt futbol me neve. Besë kërë s'ka gudzu mi mujt ata. E të bona nërvezën e asë një gol të malan e ti mujna 16-0. Besë që kë bedria 7 gola veç me krya ka dhom. E të bona nërvezat ashkije të mga rohen mu të gola të mrethojnë. Ma bëjshin ma më ti e bem zashtën e pustisht golu. Ty besen si mërshavesh pos që atë fjollën golu golu e desha që diçka me mu e kanë. E, për ma përkëthem bedria tha përthejmë Balmo, lene, balmo, leja pak Dixit Tis, mene, u bilash, aja gollu ne përthejmë. Falimderit, Zotë Jakub, po ashtu dhe juve, Zotë Rimblerim. Tash me një orë si Pixi. Deputet të ndëruar është e vërtet se on dhe Blerimi kemi kaluar kohët e rinis bashk. Desha tash rëdzoj rastin dhe sa Jakubi përësit kafe dhe kryeministri është gjësëm slabim. Që di me flet njeri para akshomit, veç përget i karo i njëra kres. Mirë po, mos i viti ri edhe këto muhabetes besaj që i merë një fort seriosisht, edhe na po zbulojmë sekrete këto. Unë e doshta me zbulu një sekret të zënjushës Edita. De facto, Edita doshti me dol këto, po i vike kesh që më luti mu si shok, tha bedrete lutëm, apo u atregon ti sekretin tim. Edhe sekreti i saj është se kjo gjithmonë ka ndërruar të jetë këngëtare operistike. Dhe nuk dyshoj as pak se edhe atje do të kishte sukses, ndoshta edhe më shumë se në politikë. Merre një shembull Ofrozën. Po kujtu kujtu se? Ajo, gjithmonë ka ndërru më morë me politikë. Ha? Haj. A është e me nalën këta muta të betë? A është e me e ki qatë fa drite me vete? Po, një moment. Ha? Zretja pak ti jam shohë që se për nalë pa mikrofon. A shumë, të shumë ma mirë. Kujtës më s'ma gjuj syve qa dritë. Nga një mirë qa pjo thamë. Pasha qa kam gjollë dhe dek pik në zemër në kam e qaj ëpel frantir. Besët nesër me në qoha djollin e migjes me këtyrë. Thash helbet në s'pjale ma lirë se ajo ma pazargji pak. Për ty be s'qe ke pe asni të cënë thamon në këta hjeki. E dedha të që që muzika i bën një mirë. E kishë mora djoli migje se kishë qitë një kohë dhe pak atë në zbut, pak në ashtë ta hek në i sem, po... Bedre, om të përkutam djalimin e ti... O, falim dhe... O, në amoni u kohë, se pëm të koncentrali. Dhe në fund e ko fjollën zoja eksperte Sora Bajqinovci. Hajde, Sora, hajde se me siguri që keni emocione, hejra e polë për juve, kështu që fjollën e keni... Në, o, ma kredve... është hira e por që për performoj para mikrofonit edhe para juve në falje se këm pak të trim. Nuk është problem. Mirë mama, edhe juve për masko. Në falje që jo këm kryshtinë. Jo, është problem se shumë a kanë kryshtinë. Arkitekta të pas kanë orientu mikrofonit që suj. Ditën e mire ditë. A me sartune, me sarpatë me ungrë vështë. Dresit. Vajzdëti, vajzdë. Pikë se pare deshta ta bë një prezentim personal. Unë quhem Sora Bajqinca. Falje, Bajqinovci se këm emocionet pa para. Unë jam qëllë të si një eksperte e Grabia, për një hotelit të Dubai që thirët Ullehje dhe Lukevije, që në gjuhën Shqipe dhe të thëtë Lëm Shpia që ko Grabia. Me fjollë tira në jam qëllë dhe për me hullëm tu tregën Kosovorë, me qenë se atje në Arabi ka mjaft investitor të cilët janë të interesuar për tregun e Kosovë.
dhe po është të desha që informoj se në hotelin ku kam punuar unë si menagjere, pra ma saksisht jem kon menagjere e sasis. Ate prodoheshen dhe 1000 grabia për sekund. Që i bjen më saksisht, dhe parafersisht 60.000 grabia në minut. Kosova si një tregiri, e cila ka mungesë në shumë sfera, e si dëmës në sferën e grabia, dhe të ishte të jeti mirë se ordër një investim nga Emiratet e Bashkuara Arabe. Po ashtu në kam qenë vitin e kaluar ullhece e grupit e ekspertve të ëmbëlsirave të shërbetizuara, i cili quhet El Hebibi de Lekemu. Dhe kemi qenë saksisht në ditën e bajramit dhe është vrejtër mungesa e grabijave. Dhe po ashtu ndjeva shumë keq kur e vrejta këtë mangësi në vendin tim, sepse edhe unë jam nga Kosova, më saksisht nga një fshat që quhet Leshan i Poshtëm. Unë jam rritur në atë vend, dhe me thonë kam jetuar deri në moshën 13 vjeqare. Më pasaj kemi kaluar në Sudan, ku kam kryer edhe shkollën e mesme atë. Pasaj kam fituar burs, ku kam shkuar në Dubai, dhe kam përfunduar studimet dhe më ka dhënë mundësia që të vazhdoj specializimin në Korin e Veriut. Aty ishte një eksperiencë mjaft e mirë. Besoni që aty ka ndodhë që kemi marruar një kasolle nga grabijat. Desha që falenderoj të gjithë deputetve, dhe po ashtu këtu kam gjetur një përkrahje të fuqishme nga qeveria e Kosovës, në pasaqërisht nga zëtri Hashim Thaci, i cili në përëndim është i njohur edhe si George Clooney Kosovës. Nuk desha ta gjatë më shumë, dhe ta përfëndoj këtu, mirë po puna ime nuk dhe të përfëndon këtu, urime fesat e fund vitit, krishtlinje dhe vitiri, dhe me thonë. Jo, raj edhe njëherë, gjithë Kosovës, jemi që Kosovës për shqiptarët kuda që janë në Preshev, Macedonia që e krederin Shkup, Bojanovc, Medvegje, knaqnë, urime, knaqnë sajnë të ri. Juhu!